thash, më fal. E bëra mbrëm dark këtë bisedë me. Dhe unë të thash, fol qet sepse e dija që do ndodhte çfarë ndodhi. Prandaj thash, fol qet të sqarohemi. S'ka problem, unë nuk e kam çështje, se këtu po rrim. S'kemi ne punë tjetër për të bërë. Edhe le të dalë edhe le ta kuptoj njerëzit çfarë negative jashtë dhe si përpiqet ti përdor njerëzit që nga ditanja sa më ka futur kështu si në setull që ditën e parë që erdha këtu, bile sa ky ka kujtuar që baba e thithje mirë këta që sa erdhi. Edhe Kristi më tha që tha e thithje mirë që sa erdhi. Po ndërkohë nuk jam budalla. Unë kur si kam bërë ditën e parë që isha i pambrojtur edhe pa ditur ku jam edhe çfarë po ndodh me gjithë ato polemika që ishin ngritur, unë nuk mund të bëhem ditën time të 15 ushtari mirit. Nuk ka shanse. Të paktën me mua, me këta e mendojnë tjetër jo. Unë kam qenë ai që kam një javë, 2 vite kap të përkrau, je mirë, je kështu, je ashtu, mos më rinë në jenë ati, dil vek. Na i tha, keni shetë zgara me gojnë e ti që po të përdoj, edhe prapë në sytë nuk e pranon të nuk e kam thënë thoshtë. Ti beson tha Eugenin? Tash që asu s'besoj. Unë s'besoj asnjë këtu. Që se ka? Për te dasha mirësisë. Nuk e di se çfarë do të thotë. Çfarë lidhje ka? Ore, po mirë, në të përgjithshëm, jo nuk e besoj. As nuk besoj. As atë se besoj, as Lorenzo besoj, as Angela nuk e besoj. Edhe ç'a të bën bestimin? Tu apo të ngren? Ti je fjalë, ti shton, ç'a të bën bestimin? Ç'a lidhje ka? Unë po të marr dhe po të pyes se ke thënë se ke thënë. Kam shumë shef të dal biseda që unë si kam kthyer përgjigje pothuajse fare, kam thënë vetëm këtë drejt, po ti si e mendon? Kam parë, unë thash, ore unë konfuzova. Ti the ç'ne ky më mirë. Po unë di prandaj s'kam folur gjithë ditën. Se thash, çfarë po bën Eugjeni tani? Ne morëm kastile. Dëgjoj, di pse, sepse është shumë normale më të krijosh një situatë dhe të mbrosh veten tate. Por ne kishim diskutuar dhe ne ishim të dimë. Unë kam luajtur shumë pastër se deri më sot zemra. Në një mendim, edhe ky tha mua nuk më bëhet lojë, thash edhe mua nuk më bëhet lojë. Dhe pastaj kur e pash kur lojë kastile s'bëj dot. Lojë bëjmë gjithë, po jo intriga. Jo intriga dollavere si puna këtij shokut tat. Sa kam rëndu këtë ditë se ke. Dhe unë kur pash Eugenin duke ndonjur me Mirin, duke bërë muhabet. U kthea thash Lorenzo, po Eugjeni me Mirin. Dje patën një moment pas asaj debat me Florin. Unë diva shumë keq, se thash kush e di se çfarë do ta fryn tani Eugenin, të tipit që ja ndryu ajo që të merrte vëmendjen, edhe unë hika, Eugjeni hiku, dhe thash opa, e sigurt ja kanë thënë dhe ky e kam se u ndam ne bashkë po rinim gjithë ditën. Edhe prandaj kur zgjon nga gjumi thash a je mirë, je okay? Unë di po merresha me gjëra komplet të tjera, sa u gjenda në rrethana të tjera, po s'kam anashkaluar asnjë ditë. Pastaj dal jashtë të mua, a më lajm Mateon mirë? Thash, ore. Dhe më erdhën shumë bum informacione nga Eugjeni. Kush është Lini? Gjejsa Linin. I thash ora s'po e shkoj në përshkrim mos është edhe merr filmin. Po e kam parë unë që në sekondin e dytë. Ai ka ardhur me shëllim për ata. Nuk ka humbë lesha. Duhet ta nxjerrim se ka humbë lesha. Edhe qofsha burri mi poshtë, në qoftë se kam një gënjeshtër, edhe në qoftë se kam qenë kaq pak i mos sinqert në marrëdhënie me ty. Thoj të betohet ai, thoj të dal ai në qoftë se edhe të mos qenë i sinqert. Nuk e kisha thënë unë ti hajde të sqaron, kisha thënë disha më tha Eugjeni më. E kisha luajt komplet ndryshe. Kupton? Unë thjesht kam qef që ta kuptoj që unë nuk shkoj në përceva dhe për të flasur për Mirin, se nuk më intereson fare. Unë s'kam marrë në sajt mirë. Jo, ti po sqaron situatën tënde këtu. Unë s'kam shku kur, edhe me Lorin kur ka ra muhabet Miri, kemi fol hi në situata përgjithshme. Unë s'kam shku kur në përceva me i thënë dikujt që shife si po bën Miri. Shife Miri me Lornën. S'kam fol kur unë për Mirin. Dërsa ai ka bërë për ty. Po pra, prandaj po them që unë nëse e kap për ta ballafaqur. Ti mund të kapte vetëm me vetë.